Pas betejave të njëpasnjëshme në përgjith zonën operative të Dugagjinit, lufta çlirimtare e cila në Kosovë po merrte për masa gjithnjë më të mëdha, Fadil Malokun do ta gjejë në vijat e para të frontit në Koshare në kuadër të brigadës 138. Vija këto që përjetësisht janë të lidhura me emrin dhe figurën emblematike të Fadil Malokut. Herën e parë kërë këmë taku, më boni përshtypje si është një luftari ku dzimshëm, një djallë që reflekton pozitivisht si dhe mos ngritjen e moralit e tjertë. Jashtë zakonisht shoqërueshëm me shokë, me ushtarë, ishtë tipik një pamje të aman shqiptarit me një shpirt edhe pamje të ushtaraku, t'i formumi lindër për këtë artë. Gjatë qëndrimit në qendrën stërvitorën, papaj Fadil Maloku me sukses të shkëlqyeshëm kreu kursin ushtarak për komandues dhe kursin për tenkist. Zotërimi i tankut vetëm për një ditë atë botë i befasoi të gjithë. Ne planifikonim që pas operacioneve që do t'i kryem në Koshare, luftën që do t'a bëjmë në brendinë e Kosovës, mendonim që do t'kemi nevoj edhe për njerës të cilet do t'din të manevrojnë edhe me tanket të cilat do t'i nxinim nga armiku. Mesin e këtyne djemve të përzgjedhur ishte edhe vetë Fadili, i cili zbashkut me komandantin Skëndere Gjahmeta shkuën në njësin e Bajramcurrit për të stërvitur. Fadili në gjithat grupin që ka qenë 20 kursantët, ka qenë Majda Lumi. Me thonë të drejten, Fadili ka qenë i lindun për armë. Edhe ka qenë edhe i përgaditun fizikisht, po edhe si në gjithë na ja kishim zili, sepse përgaditja tina, shkafësit e tina, për manëvrimin e tina me armë, në ajep kjo një kuraj neve përshalo një furt. Unë në të ku përgaditësha efektivat e kësaj njësie në artillerisë dhe mos në topa, në taktikës zjarë i artillerie, stëvikje zjarë i artillerie. Në mesin të tyre luftetarve ishte dhe Fadili. Me kujtuat shumë mirë kër neve krasë përgaditje disa karakteristikat të veçanta që dalohi Fadili të shkasit e veprimit, të intuita, kishte një diapazon të gjerë të intelektit, a i kishtë afsit e tila që me njëhetën të përvecën të armen, të bënd të slavën e duart e tina. Mënyra që isha ju qasë edhe ati trajnimit që vetëm për një dit arriti ti zëtoj gjitha manëvrimet me tenkun dhe vetëm për një dit arriti që ta vetë të ndezë dhe të ndisë tenkun ishte befasi edhe për vete proret ushtarak të njësive ushtarake të Shqipërisë. Më kujtohet në ditën e tretë luftimeve, pasi është zonë në rabë një kapiten një ushtrisë Jugoslave, une kemi ullëtur me tomë me pinsë gaverë prej karakullit koshorës në drejtim të padeshit, edhe kemi bërë një rrugë edhe, po më kujtohet aj momenti kur Fadili e parashtëri pyetjen atina i ushtarit të serbe i tha, a ki imaginu ndojherë që ti do t'hipësh në të njëjtin pincë, në pincin e juaj me ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ondra ti u konë me marrë një tanket serve me zbrit prej Kosharës, ku u konë i vendosën komandanti Ramushin edhe me përshëndet me tanket serve me arë ku finin Talirova.